Cilat dhikr, pra cilat lutje t'i bëjmë ma s'shumti? Ka lutje të ndryshme, pra dhikr të ndryshme edhe vlerat e tyre të caktuara apo të përmendura nëpër hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Por ajo që do ta kisha përmbledhur unë në këtë video, në disa video kam thënë dhikre tjera, por këtu po e përmendi këtë. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është dhikri lutja që e kanë thonë të gjithë pejgamberët, e kanë dashtë gjithë pejgamberët, ka pas vlerë, ka vlerë, do të ketë vlerë deri në ditën e Kiametit dhe sikur krejt dunjaja me çka ka n'të me vu në njënën anë edhe në anën tjetër kjo do t'i peshonte nga vlera. Prandaj të këshilloj që këtë dhikr me e shpeshtu sa të mundesh. Ka dhe tjera, estagfirullah wa etubu ilejh, la hawla wa la quwwata illa billah, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. E kështu me radhë, e kështu me radhë, por atë që përmenda në fillim, fokusohet te ai.